Godinat e ria të 5 maj po bëhen gati për të pritur banorët që u prekën nga tërmeti. Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj inspektoi nga afër punimet në godinat 27 dhe 28, ku tha se kantieri i publikut i 5 majt është ndërtuar me standarde më të mira, ndërsa njoftoi procesin e hedhjes së shortit për banorët që do të përfitojnë shtëpi të reja në këto godina. Kemi parë kantiere të privatëve, që sigurisht për efekt të shitjeve në treg mundon t'ia bëjnë smetin, po unë nuk besoj që ka një kantier të privatit që të jetë punuar me cilësi siç është punuar në kantierin publik të 5 maj. Që ju falenderoj shumë për faktin që nuk jemi çeduar dhe për faktin që edhe privati duhet vitet marrë një mësim se si bëhen mbarimi dy godinave të tjera 27-28 na çon me një buqet tek qeveria për të siguruar vendimin e Këshillit të Ministrave që pastaj na autorizon që ne të bëjmë shpërndarjen. Velia i tha se është punuar me ritme më të shpejta se në vendet e Bashkimit Evropian që janë prekur nga tërmeti, pavarësisht bllokimeve nga politika. Nuk jam aq mirënjohës dhe falënderues për atë pjesë të politikës që edhe në këtë proces ka bërë vetëm pengesa. Sot njerëzit ndoshta i kanë harruar, unë nuk i kam harruar. Organizimet politike që bëheshin ke 5 maj, bllokimin e rrugës, bllokimin e kamionëve, bllokimin e betonierëve dhe pyetja që kam është bllokim për çfarë? Për pallatet që nuk janë as të qeverisë të bashkisë, por janë të qytetarëve që si ka pyet njëri për tesrën e partisë. Në lagjen e re 5 maj, Velia njoftoi edhe për hapjen e njësër shkollave të reja ku përmendi Avni Rustemi, por edhe kopshte dhe çerdhe të reja në zonat e periferisë, si zona e Freskut, tek Unaza e Madhe, siç është dhe zona e Liçenit të Thatë.